Një rrugë në Bronx të New Yorkut është emëruar sipas heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Vendimi i marrë në 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve Shqipëri-SBA është pritur mjaft mirë nga komuniteti shqiptar në këtë zonë. Me flamuj Kuqezi e veshje kombëtare, burra, gra dhe fëmijë kanë dalë për të festuar, ndërsa gjallërisë së festës i është bashkuar edhe policia e New Yorkut. Të hipur në kuaj me flamuj amerikan dhe Kuqezi kalorësit e trupës kanë inauguruar rrugën Gjergj Kastrioti me një parakalim. Ceremonisë i është bashkuar edhe kryebashkiaku i New Yorkut Eric Adams. Përmes një shkrimi në Twitter, Adams thuri lavde për shqiptarët, duke theksuar se ata janë një komunitet i madh që gjallërojnë qytetin. Ne jemi shtëpia e komunitetit më të madh shqiptar në Amerikë. Shqiptarët në SBA janë pronar biznesesh të vogla, punëtorë të vjesë parë, që e bëjnë qytetin tonë të gjallë. Ishte një nder të bashkoheshë sot për të festuar një hero kombëtar shqiptar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ka shkruar Adams. Përveç emërtimit që mori rruga e Renj, një tjetër rrugë në New York mban emrin e veprimtarit të shquar shqiptar Fanoli. Vlen të theksohet se New Yorku është stacioni i parë i emigrantëve shqiptar që vijnë nga Europa në Amerikë. Një pjesë e tyre qëndrojnë në këtë epiqendër zhvillimi në bregun lindor të kontinentit, shumë të hapur për të sapo ardhurit. Pjesa tjetër vazhdon rrugën më tej për të shkuar në thellësitë të Amerikës, nga 200.000 shqiptar që kanë emigruar në Amerikë pas viteve 90. Një e katërta ka qëndruar në New York. Ta shqiptarë amerikan jetojnë nëpër lagjet në Bronx, Staten Island, Queens, Brooklyn, të ngritura sipas zonave prej nga kanë ardhur nga Ballkani. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.